Djalit. Djalë të keqen mami, pa pyete çik Chat GPT-n ça quhet more, Chat GPT, se unë si ja them dhe emrin. Ku mund të vemi me pushime, me qenë se ai jep shumë këshilla, ma se na thot një këshill të mirë neve për Bearin. E më thot djali mirë, e pyes unë, thot edhe e pyeti djali, edhe Chat GPT-ja shkruajti atje, pyete maman sa e ka buxhetin. O ma, tha djali, ky po më pyet sa e ke buxhetin ti tani. Edhe po vija kështu vërdallur, nejse i dhash atë shumën unë që mendoja që mund t'i mblidhja unë deri në Beari. E dini ça i shkrujti Chat GPT-ja djalit more, e? I thuaj mamas me kaq lek sa ka buxhetin të vej prap në punë. I ka se jam bërë tym, tym jam bërë. Edhe ju të kaloni bukur, kudo që t'jeni, kalofshi bukur!